Rrugët e fshatrave Goranci, Vanister dhe Askov janë të boshatisura. Gjatë orëve të ditës, rrallë mund të shohësh njerëz që lëvizën në to dhe nëse dikush del për banese, ai është i moshuar. Fshatrat e bashkisë Dropu në Gjirokastër po braktisen totalisht. Rinia këtyre fshatrave ka ikur në emigrim, kryesisht në Greqi, ku e shikojnë si të vetme mundësi për arsye ekonomike. Në këto fshatra ka ngelur vetëm të moshuar. Nga këto fshatra që tashmë janë në bashkinë Dropull, shpopullimi duket procesi pandalshëm. Ata pak banorë që vijojnë të popullojnë këto zona janë të moshuarit e cilët tregojnë se fëmijët i kanë në emigracion dhe nuk kthehen më. Dhe neve vinë këtu në shojnë, vemi dhe ne i shojnë, të gjitha fshatrat, jo vetëm një fshatrat. Fshatrat e Dropull. Asa është, jekim ne, kush do vi këtu, do vinë djerën të rojnë. Ndim sociale merni? Nga të japë, ma në japë, asë gjë. Jemi ndarë edhe në djali vë dava unë që do mi japë në 30.000, rigon asë më dhanë gjë farë. Kotë që u prisha me djali. Largimi të rinjve ka sjell pasoja në ekonominë e zonës, stokat bujqësore nuk mbillen më pasi nuk ka kush t'i punoj, ndërsa drejt zhdukjes është mbështetimi i blegtorisë. Ekonomia është mjaft e varfër si gjithë të tjerë, se kur smidhet toka, nuk ke bukë, kur s'ke bakti, nuk ke qumësht. Nuk shofim as dhi, as dele, as i gjo, nuk shofim një, ne ishim mush për kushtet Dropullit. Të mbeturit ende në fshatrat e Dropullit tregojnë se braktisja ka si shkak kryesor mungesën e perspektivës në këto zona, të cilët pas viteve 1990 janë lënë jashtë vëmendjes së institucioneve.